Përshëndetje të dashur nxënës. Ja ku po takohemi përsëri me mua mësuesën Diellona. Sot do të zhvillojmë një njësi të re mësimore nga lënda e matematikës të titulluar Simetria ndaj drejtëzes. Këtë njësi e gjeni në librat e juaja faqen 115-116. Të dashur fëmi, a keni dëgjuar për fjallën simetri? Sigurisht që po. Po, çfarë është simetria? Do e shohim tani së bashku. Simetria është vendosja e pjesëve të një të rësie në mënyrë të atilë që të kenë përputhje të plotë, madhësie, trajte, për masash, në lidhje me një pikë, me një bosht, ose me një rafsh. Po e shohim pra në figura që është një drejtës që po I ndonë për gjysëm. Dhe ajo është drejtësa e simetrisë. Po e shini se si janë të ndara figurat. Drejtëza që e ndon figurën në dy pjesët të njëjta apo të përputhshme, quhet bosht simetrie. Figurat simetrike ndaj një drejtëze kanë të njëjtën formë dhe të njëjtën madhësi, por ndryshojnë për nga pozita. Detyra e dytë kërkohet që të vizatojmë dhe ngjyrosim figurën simetrike me figurën e dhënë ndaj drejtëzës. Pasi që ju të dashur nxënës ta përfundoni vizatimin tuaj, figura duhet të dalë e njëjtë sikur që po e shihni tani. Ja pra. Kjo është një figurë simetrike. Vetëm se detyrë për ju është që gjithashtu ta ngjyrosni atë, pasi që ta përfundoni. Detyra e tretë. Po ashtu të dashur nxënës, në detyrën e tretë kërkohet nga ju që të vizatoni figurën simetrike me figurën e dhënë ndaj drejtëzës së dhënë dhe të ngjyrosni pastaj figurat e fituara me ngjyrat e dhëna. Për të vizatuar, së pari bazohemi në figurën e dhëna, për ta përfunduar kështu edhe pjesën tjetër të figurës. Mund t'i numrojmë nga sa katrore janë, për t'u ardhur më lehtë që ta përfundoni. Dhe pasi që ta përfundoni, figura duhet të dalë e njëjtë si kur kjo që po e shihni tani në ekran. Vazhdoni në mënyrën e njëjtë edhe me vizatimin e figurave të tjera të cilat I keni të dhëna në libër. Pastaj ngjyrosini ato si pas ngjyrave të dhëna për së cilin numër. Po e shohim se ne të kjo figur, tek numri 1, kemi ngjyrosur me të gjelbërt, ashtu si që kërkohet. Numri 2 ka ngjyrën e kuqe, dhe numri 3 është ngjyrosur me të verdh, njësoj si që është kërkuar në libër. Vazhdoni ju kështu, ti vizatoni dhe ti ngjyrosni edhe figurat e tjera të dhëna në libër. Detyra e katërt kërkohet nga ju. Vizatojmë figurën simetrike me figurën A, B, C, D, në lidhje me drejtëzën A dhe e shënojmë atë me A', B', C' dhe D. Pastaj vizatojmë edhe figurën tjetër që është në figurën simetrike me A', B', C' dhe D'. Po e shohim tani se si vizatohet. Pikat janë të dhëna në katror të ndryshme.
duke u bazuar nga figura e dhënë. Vazhdojmë e vizatojmë edhe figurën tjetër. Për ta vizatuar atë, bazohemi sipas pikave të figurës së parë. Po ashtu, vizatojmë edhe një figurë tjetër që është simetrike me A', B', C' dhe D'. Dhe e shohem se tek figura e tretë është përsëri kthehet në formën e njëjtë sikur figura e parë. Vazhdoni të punoni këtë në librat tuaja. Po besoj që ju keni filluar tani me vizatimin. Detyra e pestë kërkohet të vizatojmë figurën simetrike me figurën e dhënë ndaj drejtëzës së dhënë. Përcaktojmë pastaj koordinatat e kulmeve të të dy figurave. E kemi poshtin numerik dhe e kemi një figurë të vizatuar aty. Detyrë për ju, keni që ta vizatoni edhe pjesën tjetër të figurës simetrike, e cila do të dalë kështu në formën e njëjtë siç po e shihni në ekran. Pastaj, do të gjejmë koordinatat e kulmeve të të dy figurave. Duke u bazuar në poshtin numerik, e shohim se koordinatat e A-s janë 3 dhe 1, pasi që kulmi është aty. Pastaj të B-s, e shohim se ku është B-ja, është tek 1 dhe 3. Pastaj të C-s, koordinatat e C-s, e shohim se ku është i vendosur kulmi i C-s dhe e shohim se është 3 dhe 5. Dhe te koordinatat e E-s po e shohim se kulmi i E-s është i vendosur tek 2 dhe 9. Po vazhdojmë me koordinatat e figurës simetrike, të cilat janë të shënuara me A', B', C', D' dhe E'. Po e shohim së bashku përsëri të gjejmë kulmet se ku janë të vendosura. Kulmi i A' është tek 7 dhe 1. Po pra. Kulmi i B' është i vendosur tek 9 dhe 3. Koordinatat e C' janë aty ku është edhe kulmi i C's. Dhe ku është dashur fëmi? Po pra, 7, 5. Koordinatat e D' janë të vendosura aty ku është kulmi i D'. Dhe ku është ai të dashur fëmi? Po pra, tek 8 dhe 7. Dhe koordinatat e E' janë të vendosura aty ku është kulmi i E'. E shohim se është 8, 9. Gjithmonë sipas poshtit numerik. Dhe mbajeni mend, për të gjetur koordinatat, gjithmonë së pari merren koordinatat e poshtit horizontal e mandej ato të poshtit vertikal. Detyrë për ju. Faqe 116, detyra e 6. Vizatoni dhe ngjyrosni figurat simetrike me figurat e dhëna ndaj drejtëzës së dhëna. Të dashëm nxënës, punë të mbarë gjatë përfundimit të detyrave dhe deri në orën e ardhshme, miru pafshim.